Ajo që përmë pëlqenë këtë vitër që ka ndrujë lokacion është zhvendos në një vend tjetër, pikrish në një apsirë që bëse dedikohet edhe këtyre um, gjarive që mba në krujë qytetë, qëta ka qenë arsyeve që jeni zhvendos? Po, në një këshen të qefë me bu uh, fri për të gjitha, mos me bu o bileta, këshen të qefë me uafru ma shumë njerëzë dhe mundësinë, dhe adin edhe kalimtarët mundër mund bashkan gjithë dhe uh, me, me sa so po muj me vrejt dhe komuna ka plane pra, për këtë pjesën në e sheshit Gjorgë Bush me këtë një të një shesh që shdojt dhe si pjesë asoj edhe uh, po e buhem si vjetë aty. Edhe, me dhonë, Kom, është hapsin ma e madhe, ma e shlirë, ka uh, mundësi ma shumë aktivitete me zhvillu, kështu që përbesoj që ka me qenë një qka ma special. Ka me qenë shumë ma special, një të basë për kraje e komunës? Po, po, pa komunën, kjo, kjo është problematike mu bo, gjithmonë në apri ditës parë uh, në kanë dimu. Edhe kemi faktikisht, kemi disa më bështetës uh, si vetë edhe Unioni Evropian uh, për, uh, për na, në më bështetë, Po na, me thonë, sepse vlerat tona dhe misioni të në përputhen popërputhën dhe uh, pandimin e të me siguri s'kështë që mujtë asë me bojë. Ka qenë dhe dita Evropës me 8 maj, dhe që festimet vazhdojnë deri ridilën, nesër faktikështë. Edhe normal dhe e CML uh, që pandimin e të shumë pak eventet tila kështë me mujtë më bojë në Kosovë, kështë që jemi super, super falenderusë. Uh,